Natyr Atelier e Bota e Kafshëve. Gjendja e piktorit Fatmir Tufina shpaloset përmes 33 veprave në 3 sallat e Galerisë Fab. Janë punime të viteve të fundit, subjekte që kanë ngacmuar botën shpirtërore të artistit. Ne sigurisht nisemi nga gjendja jonë e përditshme. Kjo është motivi kryesor që e shoqëron këtë ekspozitë. Janë gjendje emocionale të ndryshme gjatë 2 viteve, po them të periudhës që janë kryuar gjithë këto punë, ka të bëjë thjesht me gjendjen emocionale si çdo njeri tjetër dhe piktori i pasuron këto në telajo. Veprat punohen kryesisht në vaj, akrilik, punë me laps, por edhe teknik të përzier. Në ton dihen element të kupizmit, surrealizmit, stili identifikues i formave të lakuara, pa përjashtuar tiparet autoktone, me motive etnografike, që ngren krye her pasere, përmes fabulave të ndryshme. Njëra prej veprave të ti atelier, ku artisti vendos 2 figura femrore, për ball të lajos, është vlerësuar së fundmi në Bienalen e Londrës, ku pritet të rikthehet edhe në këtë edicion të 7. Është vërtet, kjo tabloja që ndodhe tu është që quhet atelier, ka pas një rrugtim gjatë dhe ka marrë pjesë në një Bienalen e Londrës, që është një bienale që zhvillohet një herë në 2 vjetë dhe këtë vit është edicioni tjetër i radhës që mund tjeti 7 i kam përshtypjen që dëshiroj të marrë pjesë. Gjendja e Fatmir Tufinës shkon për mes disa veprave në Tiranën e vjetër duke u endur në nostalgji, në pazarin e vjetër apo tek dyert e banesës kurrit të siel në Tristin. Me ritmet e shpejta me të cilat kryeqyteti transformohet, si thot piktori, është fotografia që e ndihmon të hedh në telajo Tiranën e dikushme. Këtu jam munduar në një farë mënyre të sjell një Tiranë pa beton, pa, domethënë, të gjelbër, prandaj edhe njerëz nga punimet i kam vënë titullin Nostalgji, ku shikohet një Tiranë kryesisht ndryshe ose një pazar i vjetër, po me një interpretim piktorik. Një prej punimeve e sjell artistin përball të lajos në atelierin e tij, duke menduar për veprën e ardhshme. Po, shumë sakt, aty jam në një moment meditimi që autori mendon çfarë do bëjë në të ardhmen dhe unë direkt mbas kësaj ekspozite kam filluar nga puna për një koleksion punësh me një temë caktuar që po e le për më vonë.